se do të mund ta bënit një rregull të përgjithshëm për gjithë këngëtarët. Çfarë rregulle do e bëje? Mos më këndu playback. Okej, mos më këndu playback. Më këndu live sa më shumë. Rreç kësaj. Rreç kësaj. Me u mundu me përqu ma shumë dashni në për tekste, edhe mës me pas tekste banale, tekste me, me mesaje të randa, ose me mesaje që nuk përqojnë dashni edhe gzim. Muzika okay. është e bukur edhe duhet me pas këtë mesaj se cila kong. Jo, do më, nuk po them me pas veç gzim, jo vujtje, se shumë njerë sot më thojnë, e pse ke bu këtë kong, kjo po qëtin me vujtë. Jo, është e pikrisht e kundërta. Mesazhi që kom përcjell është nuk është vojtës, është mesazh që do më thonë teksti flet për një lidhje që nuk ka funksionu dhe njona palë që në këtë rast gruaja e ka humbë veten. Mirë po gjatë kongës e gjenë veten prapë, djeli i ka dalë, them. Dhe është gjithë ajë procesi, gjithë ajë rrugtimi që një grua ose edhe një mashkull, po në këtë rast flas për femnën, për gruan, e bën që dal nga çaj lumshi emocional edhe del drejt lirisë edhe rigjetjes vetës. Kështu okay. që pse mos me pas tekstet bukra që ka një mesazh se jo për dashni, se jo edhe si qysh ka vujt dikush, po jo tekste të rënda. Kemi një tri pyetje të fundit. Do donim të ishin më të shpejta. Okej. Okay. Folëm mirë, folëm për kujtimet paharruara, gjërat bukura. Po cili do të ishte një vit nga jeta jote që do t'a fshije? Që do t'a fshija? Që t'a zhdukje. Se nuk ke qenë situatën më të mirë. Nuk është e lehtë kjo pyetje. Jo të mendu, a ka ndaj vit që e kisha fshi për i memorjes? Ka momente, që i kisha fshi prej memorjes. Në kisha fshi atë vitin e pandemisë, për shembull, kret. Ato besoj që globalisht e kishim fshi, se cili person. O kështu, nuk ka një vit, ka momente. Jo, nuk ka. Nuk ka një vit që i kisha fshi komplet. Se cili vit e ka të vetën. Normalisht, nuk është gjithmonë bardh, qashtu që nuk është gjithmonë zi, po kjo është e bukra jetës. Ka batica, zbatica dhe... Djeli lindë për sëri. Djeli lindë për sëri, në toneli, del djeli. Po, kjo është e bukra. Që okay. jo gjithmonë... Edhe, qka është ma e mira, është që momentet e bukra di me vlerësu shumë ma shumë, kur kalojmë në për disa momente pak ma pak vështira. Bukra, ose ma të vështira. E në ato momente, Adea, a ka ndodhë me të zhgënyu ndo një person? A më ka ndodhë me u zhgënyu? Si fëmi, kur kam qenë, jam zhgënyu shumë ma letë. Jam zhgënyu kur për shambull kom marë atë shumë komplimente edhe atë shumë fjallë të bukra e premtime të mdoja për një projekt për shambull, edhe në fund nuk ka dalë ashtu si që më shtënë. Në këtë aspekt si fmi jam zhgënyu, po ajo më ka bo mu shumë atë fort edhe kom kuptu që mënyra ma mirë njetë për mos më zhgënyu është mos me pas pritshmëri. Edhe kur nuk kisë pritshmëri, edhe thjesht vazhdon me bo ato që ti din me bo mas mirëti, rezultati ka me qeni mirë. Po, mas mirëti është mas me pas për shmëri heq. Po, jashtë a femiris, ndo një person njët? Jo, nuk kom pas shkënjime. Nuk kom pas shkënjime, sepse si fmi u mësova mas me pas, kështu që si e rritun, e kuptova që nuk ja vlen një pytje e fundit. Me pas për shmëri, që mas me pas shkënjime. Që mas me pas shkënjime. Një pytje e fundit. Kërkoj mas me pyt. Kova se ma kanë pyt, jo për diçka tjetër. Jo, pse po menon që të njëjtën pyetje po e bëj. Vetëm për një të thash mos më pyet. Jo, nuk do ta bëjmë atë pyetje. Jeni shumë në formë. Faleminderit. Në të gjitha aspektet e paraqitjes tuaj, aparencës që thon tani, sa shpenzon për të qëndruar në formë dhe çfarë shpenzon? Sa shpenzoj, nuk shpenzoj shumë. Jam në formë sepse është e vërtet që kujdesem për trupin edhe mendjen time.
hash shumë mirë, hash shëndetshëm, edhe ushtroj shpesh, 5 herë njavë. 5 herë njavë. Kështu që është diçka që unë ja kam kushtu vetës, i kam kushtu kohë, ka vite që bëj, edhe bëj regullisht, edhe bëj me shumë qef, sepse më jep energji, edhe është diçka që është tash pjesë e rutinës, pjesë e jetës tame, pa cilën unë thjesht nuk mundem. Kjo dhe vallëzimi, që bëj po ashtu, ka 4 vite.